25 vjetori i vdekjes së shkrimtarit Martin Camaj sill në Tiranë Erika Camajn, bashortin e tij gjermane dhe dhjetra studiues nga Shqipëria dhe diaspora. Në një takim në shtëpin botuese Onufri, Erika Camaj i pyetur për lidhjen me veprën e Martinit, që shkruaj shqip, u shpreh se i dukej natyrshme, përderisa ajo ishte e lumtur dhe e vetëdijshme që u martua me një shqiptar. Kur e pyesja për shkrimet në gjuhën shqipe, çfarë është kjo? Më thoshte unë jam shqiptar. Edhe kur kishim mysafir, u thoshte se unë jam shqiptar. Me mua fliste gjermanisht, por natyrisht ai ishte shqiptar. Erika Camaj ka qenë e pranishme dhe në aktivitetin organizuar nga Botime të Nufrit në bashkëpunim me degën e albanologjisë në Universitetit të Mujniut. Aktiviteti mbajtur mbrëmjen e sejntes u moderua nga studiuesi arbëresh Mateo Mandala. Kam vënë re që vepre Martin Camaj akoma kërkon që të jetë studiuar si që meriton. Këtë e them me një farë dëshpërim, se në fakt akoma nuk ka studime që kanë theluar kontributin e Martin Camajt në për letërsinë shqiptare, por as është përcaktuar akoma vendi i tij brenda kontekstit jo të letërsisë shqiptare, por të letërsisë europiane. Organizatori ishte edhe Hans Joachim Langs, përkthyesi veprës në gjermanisht dhe bashkëpunëtor i ngushtit Camajt. Ai rrëfeu episode nga jeta dhe foli për vlerat e krimtarisë. Primo Shllaku shpreh opinionin e tij për arsyet që vepra e Martin Camajt lihet në hije. Ne mund të sjellim cilin do amerikan këtu, ne mund të sjellim cilin do francez këtu, ne mund të sjellim cilin do senegalez këtu. Autor tan, pra autofobia e shqiptarve shfaqet në formën e vetë më të shëmtuame tek në qëndrimi ndaj Camës. A kupton? Dhe problemi ndaj Camës është një problem që lidhet me gjinishtën, lidhet me gjuhën e tij, me materien në cilën ai ekziston. Martin Camaj u arratis nga Shqipëria në vitin 1948, krimtaria e tij që shkruaj shqip për 50 vite, nuk kishte komunikim me lexuesin shqiptar. Ku janë vektare duar holla? Andruan dasma e kënduen me zatë lezëm, ndër plangje guri, e bardh për mbrenda.